Ish sekretari shtetëror i Ministrisë së Mbrojtjes në Gjermani, Willy Wimmer, ka vlerësuar për Kosova Online se këmbgulja e Gjermanisë për rezolutën për Srebrenicën para Asamblesë Përgjithshme të OKB-s lë një shije të hidhur. Veprimet e Gjermanisë para Asamblesë Përgjithshme të OKB-s për shkak të ngjarjeve të tmerrshme në Srebrenicë lë një shije të hidhur. Ishte Gjermania ajo që duke mos u kujdesur për kushtetutën e saj dhe kartën e OKB-s, bërë një luftë me NATO-n kundër Republikës Federale të Jugosllavisë duke shkelur të drejtën ndërkombëtare. Bota do të pyes veten se çfarë të mendojnë për veprimet e Gjermanisë në Asamblenë Përgjithshme të OKB-s, më 23 maj 2024, në ato rrethana, tha Wimmer. Sipas tij, arsyet e angazhimit të Gjermanisë dhe vendeve të tjera perëndimore për rezolutën për Srebrenicën duhet të kërkohen në kontekstin më të gjerë të ngjarjeve gjeopolitike dhe trazirave në botë, duke apostrofuar krizat në Ukrainë dhe rripin e Gazës. Ka shumë pyetje të hapura sot. Nëse do të ketë një marrëveshje mes Izraelit dhe Hamasit, por edhe çfarë do të sjellë konferenca e ardhshme e paqes në Zvicër. Nuk duhet të harrojmë se mandati 5-vjeçar i presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky skadon këtë muaj, thot Wimmer. Ai shtoi se miratimi i rezolutës në Srebrenicë do të duhet të hapte çështjen e iniciimit të rezolutave të ngjashme. Ai është si vendimtar i shqyrtimin e përgjithsisë së vendeve udhëheqës brenda NATO-s për bombardimin e RFJ-s në vitin 1999.